Atëherë, përshëndetje gjithëve, faleminderit shumë që erdhët në këtë konferencë të KQZ-së. Në vazhdim do t'ju njohim lidhur me aktivitetet të cilat do të zhvillohen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, fillimisht në qendrat komunale të numërimit dhe pastaj edhe në qendrën e numërimit dhe rezultateve. Siç e dini, të dielën në mbrëmje, pas përfundimit të procesit të votimit dhe numërimit, materiale zgjedhore nga qendrat e votimit janë tërhequr dhe janë sjellur në qendrat komunale të numërimit që i takojnë 18 komunave ku është mbajtur raundi i dytë i votimit. Sipas ligjit për zgjedhjet e përgjithshme, në zgjedhjet lokale numërimi i votave të kandidatëve për kryetarët e komunave bëhet në vendvotime dhe rezultatet evidentohen në formular, të cilët pastaj publikohen edhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ndërkaq, sipas rregullores zgjedhore të KQZ-së për qendrat komunale, në këto qendra do të bëhet verifikimi i rezultateve nga formularë, pra të cilët janë plotësuar në vendvotime pas numërimit të fletëvotimeve. Ky aktivitet, pra verifikimi i rezultateve, ka filluar në të gjitha qendrat komunale të numërimit dhe do të bëhet duke ofruar transparencë të plotë si dhe në prezencë të vëzhguesve. Në këto momente, në platformën e rezultateve të KQZ-së, ka filluar që të bëhet edhe publikimi i rezultateve pas verifikimit i cili po bëhet në qendrat komunale të numërimit. Siç e dini, në ditën e zgjedhjeve, përveç organizimit të votimit në 1628 vendvotime të rregullta, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka mundësuar edhe votimin me kusht në 20 vendvotime tjera, votimin me kusht jashtë vendvotimeve, do thotë përmes ekipeve mobile për votuesit me nevoja të veçanta, si dhe votimin jashtë Kosovës përmes postës. Numërimi i fletëvotimeve nga votimi me kusht, i fletëvotimeve nga votimi persona me nevoja të veçanta dhe i fletëvotimeve nga votimi jashtë Kosovës do të bëhet në qendrën e numërimit dhe të rezultateve pas disa ditësh. Sipas të dhënave preliminare, nga 20 vendvotime me kusht në 18 komuna të vendit, në përgjithësi janë evidentuar 749 zarfe me fletëvotime. Këto zarfe ende nuk janë verifikuar. Kjo do të ndodhë brenda disa ditësh pas skanimit të listës së votuesve, proces i cili na mundëson të dimë nëse ndonjë nga votuesit me kusht ka votuar edhe në vendvotimin e tij të rregullt. Sa i takon votimit të personave me nevoja të veçanta, sipas të dhënave, nga ky lloj votimi janë më shumë se 1100, më falni, sipas të dhënave nga votimi i personave me nevoja të veçanta janë më shumë se 1440 qytetarë të komunave të ndryshme që kanë votuar, do të thotë përmes ekipeve mobile jashtë vendvotimeve nga 2541 sa ishin të regjistruar. Dhe sa i përket votimit jashtë Kosovës përmes postës, njoftojmë se tërheqja e dërgesave postare nga 22 kutitë postare jashtë Kosovës do të bëhet së shpejti gjatë këtyre ditëve. Numri i votuesve të regjistruar për votim jashtë Kosovës në këto 18 komuna ishte 29.725. Aktualisht ne nuk e dimë se sa prej këtyre votuesve të regjistruar kanë. Sa i përket çështjes së parë lidhur me certifikimin e rezultateve të kuvendeve komunale, pra të zgjedhjeve që janë mbajtur më 12 tetor, siç e dimë, më 3 nëntor KQZ ka shpallur rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve për kuvende komunale dhe menjëherë pastaj ka filluar e drejta e kandidatëve për të paraqitur ankesat e tyre në PZAP dhe sipas informacioneve që kemi, janë një numër i konsiderueshëm i ankesave që janë paraqitur në PZAP. Do të thotë, për të ardhur deri tek certifikimi i rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve për kuvende komunale, KQZ do të pres përfundimin apo shqyrtimin e të gjitha çështjeve e këtyre ankesave nga PZAP dhe pastaj nëse eventualisht palët do të vazhdojnë ankimimin në Gjykatën Supreme, sepse në rast se nuk pajtohen me vendimin e PZAP-it, është e drejta për të vazhduar ankesën në Gjykatën Supreme. Pra, do të presim që të përfundojë vendimmarrja fillimisht në PZAP, pastaj eventualisht në Gjykatën Supreme për të proceduar me certifikimin e rezultatit të kandidatëve që janë në garë për kuvende komunale. Sa i përket shpalljes së rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve të raundit të dytë, proces i cili u zhvillua gjatë ditës së djeshme, siç e kemi shpjeguar edhe në hera të kaluara, shpallja e rezultateve përfundimtare vjen pasi të bëhet procesi i verifikimit të rezultateve, i cili është duke u zhvilluar aktualisht në 18 qendra komunale të numërimit. Pasi të bëhet numërimi i fletëvotimeve nga votimi me kusht i personave me nevoja të veçanta dhe i fletëvotimeve nga votimi jashtë Kosovës. Në kohën kur të përmbyllen të gjitha këto procese, atëherë KQZ mund të shpallë rezultatin përfundimtar. Sipas planifikimeve, shpresojmë që më së largu brenda një jave apo 10 dite, KQZ të mund të shpallë rezultatin përfundimtar të raundit të dytë të zgjedhjeve për kryetar të komunave. Nëse kjo do të bëhet më shpejt, sigurisht se ne do të jemi në kontakt të përditshëm për të përditësuar informacione që kanë të bëjnë me ecurinë e përmbushjes së këtyre aktiviteteve që parashihen me ligj dhe akte nënligjore të KQZ-së. Nga komunikimi që kemi me komisionet komunale të zgjedhjeve, në të gjitha qendrat komunale, dikund paraditen e ditës së sotme ka filluar procesi i verifikimit të rezultateve nga formularët, nuk ka ndonjë vërejtje në këto qendra për ndonjë problem teknik, siç ka ndodhur për shembull pas 12 tetorit që ka pasur disa probleme me me çështjen e internetit, por në bazë të komunikimit që kemi deri më tani s'kam vërejt ndonjë ndonjë problem teknik që është paraqitur.